mit die Scheid, die Schofte mir und die Schiefe. Und das ist hier, die Hand. Du darfst schon über das Remotra. Was hab ich an dieser Scheid in der Kathedrale? Du hast der Dut, die deutsche Saison, zu einer der Begitte, die Schenton, der Schibri. Du hast der Scheid in der Schenterole, zu Zoti Nandimoft, mit Magazin Zoyes Marie, zu der Tagoim Christin, zu der Spezialtarie. I bekuar je ti jo atë, ti vetëmi ke bërë me regullit të mëdha. Për gjithë në zbashkut, e për iqë më është dashuria jote. E për iqë më është dashuria jote. I bekuar je ti, biri paralindur, që në ke që ruar nga mëngate tona me qakon tënde. E për iqë më është dashuria jote. I bekuar je ti, shpirti shenjt, dhe bushullua si shpirtit letësimi jambër. E për iqë më është dashuria jote. Vëles dhe motra shumë të dashurë, me shikimin në Jezusin dhe në fëtyrën e ti të më shishme, ati shenjt në sonoritetin e sërumbes Mari Virgjërë, Zojës Papërbyjë, ka hapur jubileu në e veçantë, që e hapë për të gjithë ne e për të gjithë njerëzimin dere në mëshirës e hyut. Së bashku me Kishë Universale, këj krentim inaugurone solemniste vitin e shejit në këtë shejtërore. Prelud për një përvojje më të thellë, liri dhe pajtimi. Do të dëgjoj me gëzim shpadje në mëshirës, që vetëm Krishti në ka dërguar duke qërë në ai shpëtimtari botës. Në mënire që duke ushtryer mëshirën e ti midis njerëzve, të gjithë mund të gëzoj lumninë e Zotit. Të lutemi. O ky autori lirisë së vërtet, që dëshëron të bashkoshë të gjithë njerëzit në një popull të vetëm, të lirë nga shëndorë sklavëri, dhe në adhuronë neve, bive të tu, një kohë mëshire dhe paceje, bë që kisha jote duke rritur në lirin dhe pace, të shkërqeji mbi të gjithë si sakramenti shpëtimit, dhe të zbuloj e zbatoj në botë të misterin në dashurisate, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Ashti, do të hapë derën e shejtë. Hapëni pyër të detsis, duar të him e t'i thurim lavë dhe Zotit. Hapër i shëja, no? Yeah, do it.
shkurtimin e selesh të vetë pushina ja. Zoti qoftë me ju. Ju bekon të hyjë